Pas energjisë dhe buqësisë, çështjet mjedisore janë vënë në fokus të diskutimit mes përfaqësuesve të Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar me Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku dhe Ministren e Mjedisit e Turizmit Mirela Kumbaro. Prodhuesit e vënë theksin tek procesi inspektimeve, ku kërkuan që hapi i parë të jetë këshillimi dhe jo ndëshkimi. Ministria Balluku, një herë azite në rolin e zëvendës kryeministres, u shpreh se këshillimi tregon se ka mungesë informacioni dhe për këtë kërkoi ndihmën e prodhuesve, por gjithsesi tha se ligji duhet zbatuar. Jo të gjithë janë të informuar. Këtë edhe mund ta pranojmë, ndaj do të ishte një punë e përbashkët që ne të fillojmë edhe të investojmë në informimin e bizneseve, por te kjo pjesa e këshillimit do të insistoja që është diçka që është e shkruar në ligj. Dhe nëse është shkruar në ligj, dhe nëse është sankcionuar që duhet merret ajo gjoba, mund them të fillojmë dhe të edukojmë bizneset. Ndërkohë, Ministria Kumbaro u shpreh se interesi i qeverisë nuk është mbi ngarkesa e bizneseve. Nuk kemi interes si qeveri që biznesi të mbi ngarkohet. Në ministri kemi bërë një skanim të gjitha VKM-ve dhe tani që flasim është e hedhur për konsultim publik VKM-ja për vlerësimin e ndikimit në mjedis. Aplikimi ju e dini bëhet online. Nga 18 për të mos thënë 20 dokumentacione e kemi reduktuar në 5. Nga 60 e kusur ditë që zgjaste gjithë koha e kemi reduktuar në 22. Menaxhimi integruar i mbetjeve ishte një tjetër pikë diskutimi për të cilën prodhuesit u shprehën se ligji ka nevojë të rishihet edhe për t'u përafruar me direktivat europiane.